edhe e them publikisht të, që më dhënë, e kam një mesaj për ta, nuk kemi nevoj për busqeshet hipokrite të deputetve të Partisë Socialiste, duke bërë një lojë të dyfisht, madje se me që janë të detyruar nga urdhat e Ramës të firmosin 10 deputet të Partisë Socialiste, pa qenë fare aty, pa parë fare, se çfarë veprime kanë bërë deputetët e Partisë Demokratike, firmosin për përjashtimin e tyre, dhe nga ana tjetër pastaj të buzqeshin se ne kemi çfarë bëj, se kjo është luftë politike dhe ne do t'i bëjmë të veprime. Jo, kjo është e paturp fare. Madje unë personalisht nuk kam më dëshirë të më buzqeshin në një mënyrë të tillë hipokrite, se ka dhe vërtetësi deputeti, ka dhe një farë pavarësie, dhe kur vjen puna që nuk ka një veprim për t'u dënuar, duhet të ngrënë zënë e thonë që çfarë veprime kanë bërë këta deputet. Për arsye se dita e hënë ka qenë të paktën për 22 deputetët që kanë qenë aty përveç veprimit, të nxjerrës karrikës jashtë, me gjeni një veprim që është i dënueshëm, që mund të pezulloj dhe të përjashtoj për 40 ditë nga seanca dhe nga komisionet hetimore parlamentare. Pra, këto janë veprime me urdhra nga kryeministri Rama, absolutisht. Thjesht pse lëviz dhe pse flet? Po do lëvizim në parlament, po do flasim, po dhe kanë do marrin ta nxjerrim jashtë. Marrëdhënia e opozitës me majorancën ka pasur ulje dhe ngritje. Kemi parë edhe më parë këto skena me tymues, me protesta, me karige që kalojnë në ajër. Tani duket se është mbushur gota apo jo? Paktën e tillë ka qenë deklarata e kreut të Partisë Demokratike e zotit Berisha. Gota e mbushur ka qenë i lirë. Po deri ku do shkoj në rastin konkret? Dhe çfarë kërkesa shkeni kundrejt majorancës? Ja, po them, opozita shpesh herë ndodhet në goditje të gjithanshme, përveç se godet majoranca me anë të policisë, me anë të gardës, analistë, media, të gjithë kundër opozitës, dhe një veprim simbolik i deputetëve të Partisë Demokratike, vënien zjarrit të 20 karrikeve jashtë parlamentit për të tërhequr vëmendjen, fokusohen që të gjithë të kjo pasuri prej 20 karrikesh, se kënë ka një pasuri kaq e madhe që u dogjë aty dhe harrojnë gjitha fondet që vidhen, gjithë korrupsionin galopant, harrojnë gjithë pislëqet dhe maskallëqet që bën kjo majorancë duke abuzuar me taksat dhe me tatimet dhe me paratë e buxhetit, paratë e shtetit, paratë e taksapagusve qytetarëve shqiptarë. E kuptova. Absolutisht, më lërë ta vazhdoj këtë pjesë. Jo, kam vetëm një